30 Korriku 2020 do të jetë data që do të mbahet më gjatë në memorien e kombit, ose do të mbahet më si data kur një qeveri, donse ka qeverisur keq, përsëri nuk e çoi vendin në gremin me të dyja duart, ose do të quhet data e diktatorit të ri, që padyshim do të sjellë një përplasje katastrofale në Shqipëri. Nëse vendos për të parën, Edi Rama do të tregoj se nuk e ka humbur krejtësisht sensin e nuhatjes politike se si përfundojnë diktatorët dhe do të mbijetoj. Por, në qoftë se e ka ndarë mendjen që pas ofertës së fundit të opozitës reale të vendit, e cila kërkon që 100% e emrave të kandidatve për deputet të zgjidhen nga populli me lista të hapura, të fusi duart në kushtetut, vetëm e vetëm të gjej mënyra se si të marrë përsëri pushtetin në prill të vitit 2021, atëherë, mund të themi pa hezitim, do të jetë fundi të mërshëm për Edi Ramën. E përsa u përket ndërkombëtarve, nuk janë me ato që mendon kryeministri Edi Rama. Ka ndryshuar dhe do të jenë më të distancuar nga qeveria rilindjes, sepse edhe ata e shikojnë se nuk ecet me këtë qeveri e cila donse ka marrë gjithë pushtetet, por shpërdron emrat e shteteve të tyre në popull, çka ka arritur antipati në popull ndaj disa shteteve mike, vetëm prej përkrajes që i kanë bërë pushtetit të tij afro 8 vjeçar. Kurse opozita, pas gjithë gazit lotësielës të derdhur mbi kokat dhe sytë e popullit opozitar, pasi pushteti arrestoi militantët e saj, ndërkohë që hajdutët në pushtet nuk dënohen, ashtu siç po ndodh para pak ditësh, kur vjedhësit e 20 milion eurove te Unazë Re nuk dënohen, por gjetën një administrator roje dhe e dënuan me 6 muaj burg, pasi kryeministri ju zuri vendet me disa idiot deputet të palishëm, dhe kur shpresa që me votë ndërrohet pushteti në prill të vitit të ardhshëm, po preket dhe dënohet hapur nga Edi Rama më 30 korrik, atëherë opozita nuk ka ull tjetër veç se ta djeg pushtetin e krimit, siç bëjnë dhe protestuesit e revoltuar ndaj padrejtësive në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Francë, Itali apo kudo në vendet demokratike. Ndërsa ne jemi një vend akoma jo demokratik, kështu që përplasja mes dy botëve do të jetë fatale këtë herë. Rilindësit dhe mediat që financohen nga krimi thonë se gjoja nuk janë ban lulzimbashës dhe Monika Kryemallit të bëjnë protesta të dhunshme këtë vjeshtë. Nëse e duan me bas këta mediatik me garazh të rilindas, atëherë duhet ju themi se ky është fundi. Nuk ka më hezitim pas 30 korrikut, po që se Edi Rama voton dhe ndryshon kushtetutën në mënyrë të njëanshme dhe kriminale. Mos harroni se ka dhe disa dekrete që burime të rezervuara presidenciale tregojnë se do të firmosen nëse kryeministri ka vendosur të çmendet për ta hedhur Shqipërinë në luftë. Një dekret do të jetë i pari në historinë e shtetit shqiptar që do të firmoset duke treguar popullit se kur krimi prek kushtetutën do të marrë një përgjigje të pabesuar për pushtetin.